Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi po shkojnë drejt zyrtarizimit të divorcit, ndërsa të ndarë dhe pa folur me njëri tjetrin. Ata kanë prej muajit prill. Pa dyshim që divorci tyre pas 25 vitesh martesë është divorci më i bujshëm në politikë në Shqipëri, duke ngjallur edhe reagime e spekulime se cilët janë arsyet e vërteta të ndarjes. Por një koment më shtensionues e ka bërë edhe ish finalisti Big Brother VIP, aktori Julian Deda. Ky divorci i Ilirit me Monikën është 100% loj, sa me ka prime-in, shkruan aktori, duke na rikujtuar lidhje dhe ndarje të çifteve brenda Big Brother, vetëm si strategji për të tërhequr vëmendjen në lojë.